Me qëllim të përmirësimit të cilësisë së ujit u bë shpërlarja e linjave magjistrale e sekondare. Kjo u krye të shtunën nga ekipet e kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtina. Por, pavarësisht kësaj dhe masave tjera të ndërmarra, vlera e manganit në rrjet ende është prezente jashtë normave të lejuara. Vlera e lejuar për përdorim të ujit të pishëm është 0,05 dhe ende nuk është arritur. Ky ujë mund të përdoret për çdo veprimtari tjetër ditore, higjienë personale, higjienë mjedisit ose ambientit, përgatitje të ushqimit. Nushi, që për këtë njoftojnë në një konferencë për media, bëri me dije dhe ndikimin që kjo element kimik ka në shëndetin e njeriut, teksa shtoi se diçka e tillë ndodh kryesisht me ndërimin e stinëve. Si metal esencial, në vlera të ulta, është i nevojshëm për rritje dhe zhvillim. Çdo vlerë që te i kalon vlerat e parapame, si metal i rëndë shëndrohet në toksicitet. Kjo ka bërë që disa lagje të kryeqytetit, por edhe fshatra për rreth, të furnizohen me ujë nëpërmjet autoboteve apo edhe të bëjnë zgjidhje vetë. Po na kryesisht marrim ujin e blem, na kemi blerë ujë vazhdimisht. Aktualisht me këtë problem nuk po ballafaqohen edhe ata që marrin ujin nga batllava e ujmani.